Jemi përsëri së bashku, do ndalemi të flasim për një çështje delikate, po edhe fort rëndësishme sot që është edhe nata e kadrit. Unë jam në studio në këto çaste me zotin Ylli Gura. Faleminderit për kohën tuaj. Faleminderit Tesën. Kam në një lidhje direkte edhe Hoxh Mazlam Mazlamin. Faleminderit Hoxh që jeni bashkë me ne dhe Milaim Zekën. Zekat, falenderoj. Fillimisht do doja nëse mund t'japim një mesazh pozitiv në këtë natë, po? Absolutisht, kjo është një ndërnetet më madhështore për gjithë besimtarët musliman në gjithë botën, dhe është një mundësitë e arta ku musliman drejtohen me lutje, jo vetëm për vetvetit e tyre, familjet, por për gjithë vendet, popujt e tyre dhe për shoqërinë njerëzore në tërësi, në fund fundit, sepse të gjithë bashkohemi rreth një krijuesi, rreth një Zotit vetëm fuqiplot dhe mëshirëbërës. Ndaj dhe kjo është e nevojshme, aq më tepër edhe në ditët apo në shoqëritë tona, kur sigurisht tranzicionit, kur sigurisht traumat të mëdha sociale apo ato njerëzore shoqërojnë jo pak herë shoqërinë tonë në çdo vend. Ndaj për çdo besimtar dhe besimtare dhe më së pari agjërues dhe agjëruese, qoftë një Ramazan i begat i pranuar, dhe qofshin për te këtyre lutjet e pranuar të çdo agjëruesi dhe agjëruese. Po, nëse do jap një mesazh dhe Hoxha, do ishte shumë mirë se kemi në lidhje direkte zotin Mazlami, po. Nuk dëgjohemi shumë po, mirë. Tani, do rregullohet për pak çaste, t'jap fjalën, po. Tani, do kujdeset regjia që na dëgjoni më mirë, do jepni një mesazh edhe ju për natën e kadrit edhe për gjithë muslimanët? Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah sallallahu aleyhi wa sallam. Allahu Gjalleshanuhu natën e kadrit e ka daluar nga të gjitha netet, si kur që ka daluar disa vende në këtë globin që pojetojmë, gjithashtu edhe natën, si kur që ka daluar edhe ditën e premte prej diteve të javës, por edhe natën e kadrit e ka daluar prej neteve të matë mira, nga se në natën e kadrit është shpallur Kurani famlartë. E Kurani kur themi një kushtetut e pregatitur prej Allahut subhanu wa ta'ala, në këtë natë është shpalur edhe është nata ma e mirë. Okej, ka një problem me Skype-in, për pak qasë sa po tjetë gati, regjia ju do në ndimoni që t'jemi përsëri me Hoxhën në një lidhje direkte. Zeka, okej, se patëm një shkëputje, s'ka problem, se e dëgjova mendimin tuaj, nëse doni ta përfundoni? Po, jo, nuk e mbarova. Po, të kërkoj ndjes, po, përfundoje, po. Andaj, nata e kadrit është një natë që është shpallur Kur'anin famlart, ligji Allahut Gjelle Gjelaluhu, i cili është paqe për mbarë njerëzimin. Kjo natë, ka thonë profeti jonë Muhammedi Alehi Salatu e Salam, si pas transmitimeve, se kjo natë, e tër nata është paqe, dhe e rinë e mëngjesë. Kështu që Kurani famlarte ka të regua vetë Allahu Gjellëshanu, kur ka thonë, Lejlatul Kadri khairun min elfi sheher, nata e kadrit është ma mirë se nimi muaj. E nimi muaj, dhe më thonë, 83 vjetë dikund. Edhe sa mirë që kemi mundësin të japim mesajin sot, për gjitha ta që përna ndjekin, edhe është mirë që dhe ju e shpjegoni rëndësine e kësaj nate. Kjo është vlerë e madhe për këtë natë që kemi në, alhamdulillah. Edhe sa mirë po, që e përcollëm, ja dolëm të përcjellim edhe rëndësinë e saj. Megjithatë, gjithnjë në periudhat të tilla, duket sikur disa deklarata mund të tërheqin vëmendjen dhe të keq interpretohen, ose ndoshta dalin nga konteksti, nuk e di në gjykimin tuaj, do e marrë mendimin tënd Zeka për pak çaste, po dua ta dëgjoj pak vetë zotin Mazlami. A mendoni që u keq kuptua një deklaratë juaj ja këto ditë, apo ishte okej, sepse e kishit realisht ashtu mendimin tuaj? Ju e dini ku t'i referon. Okej, ndjekim të video, e kemi shumë shkurt videon, edhe t'na e sqaroj vetë zotin Mazlami, po. Kjo është vetëm një bezë. Në kotë Jugoslavisë, ose në kotë Enver Hoxhës për mi to, ka pas edhe një yli, shqipoja për mi e ka pas. Shtu ka pas ylin. Edhe sot, flamuri komptar, që këj, e ka yllin i Ibrahim Rogovës. Qëtu është në medisë këqyrë në ju. E thesh, kjo është bez, ose një leckë.
ta ka ndryshuar 6 me 6 ylla që të është, në gjyren tjetër edhe ato. Kjo është arën, leck, bez, ndryshon prej ditëve në ditë, prej shekullit në shekull, ndryshajnë. Se këton prej kemi qitë për 28 nëntorin, edhe mësë me qitë hiqë kur që nëzë banat kja miti. Po sot e kemi pushim, me pas punë, më bënë sot me fitu 40 euro, kishtë me qenë ma mirë. Këto feston gjithë kombi, ju morë vesh 28 nëntori, ngritja flamurit në Vlorë. Mësë me ngrinë si vjetë, shka banat, mësë me ngrinë këta. Kjo është paka shumë deklarata, se besoj e kemi dëgjuar. Është keq kuptuar, zotë Mazlami, apo vërtet e mendonit këtë gjë? Pse u ndalët të flisnit për flamurin dhe pse në këtë mënyrë? Në patëm marveshjen me juve me fol për natën e kadrit, e ju kaluat me një herën të qështja. E di pse, se kjo deklarata ju e ka të rejshur vëllëmëndje. Edhe me zotin Ylli Gura do flasë për një qështje tjetër që një person i rëndësishëm, hoxh, madje dhe i njohur në Shqipëri është shpallur në ngrata. Do flasin për gjitha. Sepse, ky komenti ju e ka sjell një reagim shumë të fort nga ana e të gjithve dhe duat kuptoj se çfarë lidhje kishte që të flitej për flamurin në një muaj të Ramazanit. Tu ka një keq kuptim, kjo është ma hersh me incizume, po ka një keq kuptim. Ma shpjego, po. Flamuri, në si pas fjalëve unë që kam folë, nëse dikush e keq kuptone, e diçka tjetër është, është një bezë që në te është e vizatu me Shqiponia. Nuk ishte qëllimi për përdhosje dhe në nëshmim të flamurit, një diçka që gjyshrit tone kanë ngrinë para 120 viteve në Vlorë, kush jam une për ta përdhosur një gjotë tilë. Kjo është shumë gabim të me keq kuptoni, ose të i lexoni letrat nga mbrapa. Po fjala leck, pse kështu? Arën, bez, me qëllim bez. Një bez, na i thejmë edhe basëm këtu në Kosovë, një bez që është vizatuar në te flamuri. Okej. Ta shkët këtë mur me cilin na edhe na në shkolla tona jemi rritë në Kosovë, që duhe paka shumë që u këndoj të gjithë opinionit që përna shikon drejt për zrejt, na këndojshim këtë këndë të cilën gjyshri tone kanë ngritë e na këndojshim ato ata që ka kanë bënë. Bënë të këndoj këtë vjafshë? Jo, vetëm për pak qasë se duha të kuptoj shpjegimin tuaj, pra nështoni që nuk është se kemi pasur si... Nuk ju marë shumë ko, nuk ju marë shumë ko. Jo, do vi prapë të ju, se duha të marë komentin e gjithë tëftuarve, pra ndaj, do vi prapë të ju, do jemi bashkë për 30 minuta, po duha... Ta që deri në fund, të në qalën tima. Qoje deri në fund, pa, okej. Pra ndaj, një flamur i cili e identifikon një kompë, se dhe unë jam shqiptar, për keq kuptim këmë thonë që kërën leckë, më barët vendi për vendit që e kuptonë, ose basma... Ju e keni problemin të Shqiponja? Ju e keni problemin të Shqiponja? As pak. Po ku? Nuk është këtu problem, as pak. Por na, unë që ka këmë dashtë me thonë, na nuk ka adhurojmë flamurin. Kjo është fjallë, nuk ka adhurojmë flamurin. Flamuri është një simbol që... i pak kontekstu shumë, është që e simbolizon një kompë, edhe unë jam shqiptarë. Pra ndëj, veç se është bo zhurë gazetareske, është bimuar një kote kote një diçka. Zeka, kemi kesh kuptuar? Kam përshtypen, se po e sjaron, si e sheti? E para, fajnë kryesorë për gjitha këto e kanë padalim gjitha media si në Shqipëri, si në Kosovë. Sepse mediat që në bërë të mamë një kazanin dyrë mediatik, si që ka thonë Edi Rama, e për të vetë me në gjonë për cilën unë jëmë pajtu, që të rrasin në intervista, të rrasin në për studio, njerës të pa përgjegjshëm, qoftë në rrafshin intelektual, politik, fetar, njerës të pa përgjegjshëm që janë gjendje me transmitu urrejtje, dhunë, në nëqmim përdhosje të simboleve kontare, të njerëzve që janë të shajtë për neve. Qysh është Jezu Krishti e Hazreti Muhameti i shajtë, po ashtu është edhe Ademi Ashari, po ashtu është edhe Skënderbeu, është Nën Tereza, janë plot njerëz të shajtë,
që thirrën në përstudje njerëz, për shembull, që flasin keq për Adem Jasharin, flasin keq për Muhametin, flasin keq për Jezu Krishtin, për Nën Terezën, për Skënderbeun. Dhe këto gjera, do më thonë, nuk mundemi ne, jo në një dit e në një natë shajt si që ashtë nata sonte, po në asë një dit të vitit, nuk na lejojnë librat e shajt, asaj Zoti mbi cilin ne besojmë, që ne me transmitu urrejtje, dhunë në nënçmim ndaj njëri tjetrit. Që t'jem racional në kohën televizive, unë e ndryshe kuptoj edhe Biblen, edhe Kuranin, dy librat e shajt, nga 90% të predikuzve fetar, qoftë të gjallarve, qoftë pritrinve katolik ose ortodoks, të cilët dëshirojnë që librat e shajt me i fut në autostrad politike, me i keq përdorë, sëpse gjyshim ka qenë një hoqë shumë i shkolluar Molla Arif Sherifi, i cili ka qenë ligjerus në medresën e Gjakovës, dhe po e thëmë vetëm një diçka të shajt që ai ma kalo mua manet e që unë mbaj të dhoma ime e fjetjes e gjumit. Kur kam qenë i vockel, duke pas parasysh që unë kur nuk e moj përkatsin time fetare që kam lindë musliman dhe i takoj fejsë muslimane, por që të partë e mi kanë qenë puro katolik të ardhur nga Nukshiqi dhe mjafton të apërmend preken, prek kuqin e prekazit që është njeri prej vlezërve tonë, tre vlezër, Obrash, Nal, Nobrin, fshatin tim, prekan prekaz të Adem Jasharit dhe lutan lutoglav të pejes. E lom anën historike, po e plas e mesajin e gjyshit tim. Kam qenë 7 vjeç, 6-7 dhe kam pyet gjyshin ku jeton baba Zoti. Dhe ai më tha, baba Zoti nuk e zon as detrat, as oqeanet, as malet. Ai jeton zemrën e njeriu të mirë. Në qoftë se ti e lëndon zemrën e një njeriu të mirë, ke bërë me katë të barabartë, si kurse me isham të gjitha kishat dhe gjitha gjamiat e botës. Prandaj, me qëpar të drejtë ne shpërndojmë energji negative të njëri tjetëri, me qëpar të drejtë kushdo qoftë prej neve, e nënçmojmë atë që për dikën tjetër është e shajtë dhe e paprekshme. Pra, ti nuk është se e shesë si një sjarim të një cope të flamurit, e shenë një kontekst ndryshe? Asni nevoj, Hoxha, nuk ka pos nevoj. Asni nevoj absolute që ta merë flamurin dhe të baj krasime të atila, sepse është e pa lejushme, sepse pra të flamur kanë vdek mira njerëz, pra të flamur jënë burgos mira njerëz, dhe nuk i lejohet dikuj tallet me Kuranin. Une edhe ata që bën atëre karikatura kundër Muhametit në Skandinavi, në Danimark, une kam qenë kundër tyre. Çdo kush që tallet me Kuranin, me flamurin, me Biblen, me njerëzit e shajt, une jam kundër. Jata. Pa predikim të dhunës. Ja. Pa predikim të dhunës. Besoj, po, Zoti Mazlami? Po na të gjithë jemi kundër kësaj që po thotë Zoti Lajm Zeko, motra ime gazetare. Na e dim që gjyshit tonë kanë ngritur këtë flamur edhe identifikohemi na për shqiptar. Edhe unë e moj në shtëpi edhe... Po, Zeka po thotë pse e patë nevojën të përdorje flamurin edhe dhe i dikut bëje gjitha të sqarim që bëre? Ja. Kreti ishte ajo që flamurin, na nuk adhurem, thash, na nuk adhurem flamurin, po adhurem krijusin e gjithësis. Kurse flamurit që ka është një pes përbërja flamurit ka qenë. Po, por ju nuk thatë nuk duhet të adhurojmë, ju thatë kjo është një lecë, kjo është... Më falë motër, gazetar, po, o munduhet po, i kur si kur që e thë, pak para se që shmundohen të tjerët në këtë kazanin gazetares, me na keqë përdor, neve zbanë, se është një bezë në të cilit është shenuar Shqiponia. Është ngritur prej babalarve tanë, apo gjyshërve tanë, rahmet ju pas shpirti, na identifikohemi me te. Po fjala leckë? Na kemi mësue, kjo është përdorër vetëm si përbërje, ta marë për shemëll këtë letë. Po dhe robat janë përbërje, po me ato mbulohemi. E po pra, na kështu kjo ishte qëllimë. Do më thonë, është një përbërje e flamurit ko shkruën te.
për të, prandaj nuk ban ti keç kuptojmë gjërat, po ta kuptojmë këtë punë qëllimisht. Unë me te dal vetë festoj 28 nëndorin, vila mundohë me organizuar me gjemat, me mjetet e ndryshme dal të festoj 28 nëndorin. Edhe nikosisht ju thamat vjaqen që s'me lejua të them, ne am sëshim të rjetën edhe kemi mësuar një tonë, kryt burlani me stuhi, qëli bubulonte, në në flamurin ku që zi, s'këndërbe luftonte. Për ku jeni një sobura? Qepi sa vendin të ashtidoj, sepse ma këtu nuk mund të droj. E, trimos këndërbe, na i kemi, këto gjona i kemi tonat, nuk i kemi... Gura, është kesh kuptuar zoti Mazlami, apo po bën një tip me akulpa? Ja, unë e shoh që është keq kuptuar. Ja, ja ta gjoj zotin Gura si e shen, ndoshta se Zeka është ishte ndryshe. Ja, unë për me lejen e Zekës do të bëj vetëm një sqarim për një lapsus të vogël, është e pa me pa hir që shenjtëria mes Jezusit, pra Isait dhe Muhamedit dhe Adem Jasharit dhe tjerëve nuk ka barazim. Pra, profetet janë... Shumë dakord, jam me ju... Okej, kaq, jo, ishte vetëm i latë, nuk ishte korrigjim, falemini. Për të ardhur tek citimi i Hoxh Mazlami. Shikojmë, unë dua t'ju kujtoj, Zeka besoj e kujton mirë, në vitin 1997, një provokim që është bërë flamurit turk, nga ushtarët grek, i ka kushtuar jetën. Pas, sigurisht, pas thirjeve të një pas njëshme për të zbritur poshtë dhe mos e prekur, apo mos e përdhosur flamurin. A mos besoni se a i ka qenë një leck, apo një, kujdo, një bez, pas një vlere që gjithkush mund të gris, mund të në përkëmb, apo mund të djek, jo. Flamuri, apo simbolikat kombëtare, ajo që na bashkon, dhe duhet na bashkoj dhe duhet jemi kujdeshëm në komunikimin publik, hoxhallar, priftri dhe figura publike me përgjegjësi, por dhe të cilët kanë përfituar nga, në sensin pozitiv nga publiku, pra mbështetja apo në rastet të caktuara dhe janë kritikuar, duhet të jenë shumë të kujdesshëm, sepse simbolika e flamurit është përbashkuese, është unifikuese, është ajo që më thret mua dhe ju, besoj, jemi të përbashkë në këtë mendim, që në momentet kur atë dhe u të cënohet, duhet jemi të paret në mbrojtit e ti duke lënë dhe jetën atje, pse jo. Njësoj që është të dhe Hoxh Mazlami. Ju pas këne dhe të kolarja, në mos gavoj? Simbolika, pa tjetër. Shikom, sepse nuk është tjesht një bezë, dhe nëse do të mendoj unë, apo kushtë do qovë, thjesht një bezë, është një ignorim i gjithë muslimanëve dhe krishterëve me cilët përbëhet kombi ynë, apo dhe kushtë do qovë tjetër. Përbërja e ti... Ta gjemë pak se është duke folur dhe nga që është në Skype shkëputet, po? Është fjala pre aspektit material, që ta bëhet flamuri, nuk kanë fjala vlera e flamurit, zëtërisë. Vlera e flamurit është të ndekuj të këtë gjithë popit kanë flamurit. Për mua personalisht, ndështë ta jam dhe shumë e re në mosh, është hera parë që dëgjoj që flamurit t'i thonë leckë, pra ndaj më bëri për shtypje. Është komentuar në Kosovë shumë, Zeka, kjo situata se pashë që ishte shpërndarë goxha, ndaj? Shikoni, edhe unë kam një gjysëm replike vlaznore me Hoxhën studio, që 99% pajtoj me ate. Po të shikosh historinë e Krishtit dhe të Muhametit, të dytë kanë qenë luftetarë dhe të dytë kanë qenë të adhuruar, por dhe të urrejtur e të kryqëzuar nga brezat e kohën në cilën ata kanë jetuar. Po të shikosh historinë Adem Jasharit. Ka qenë njeri që përmendimin dhe bindjen, jo përmendimin, më falni, po përbindjen time, është vetëm një njeri i dërguar nga Zoti, që ka arrit kombit shqiptarë, bas 2000 vite mja dërgu një njeri të tilë që me ubon fitil i liris të Kosovës, fitil i gjysmes të shqiptarve këndej, sepse pa shpirtin e malë të Adem Jasharit, pa sakrificën e asoj familje, që është veç fuqia Zotit, një fuqi mbi natyrore, mënyra se si ai ka ra heroikisht aty, prandaj në përmasat, e historisë ti, sepse unë e kam të shajtë edhe Jezu Krishtin edhe Muhametin dhe Adem Jasharin, por në qovë se unë e bajtë diçka gjuna para Zotit, unë e i marrë ato gjuna, kështu në kur rizin të temë.
Ajo që du të them diçka që pajtoj me juve, plotësisht, duke qenë njëri publik, mundohem shumë që kur flas, të transmitoj një pozitivitet, mos e lëndoj askend, as në fe, as në fe, as në roc, as në besim, as në besa, as në politik. Po, nga cili do prej nesh. Po. Dhe këte e kam pone dhe e kam ledzu të libra të shajt. Dhe unë kam shumë miq hoxhollar e priftri të cilët ata që e predikojnë këtë rrugë, unë shoqërohem me ta edhe privatisht. Por kam të atil i dashur, që unë e kam thonë publikisht që ata me shku në gjenet, unë e zhjel gjenemin. Dhe thot, unë për hoxhollar e priftri, qoftë katolik, qoftë ortodox, qoftë çfar do besimi fetar, që predikojnë urrejtje, unë nuk du me qenë asë në këtë botë afër tyre, e lemon botën tjetër, inshallah, nuk jam askun në planet me ta. Por ajo dëshiroj me thonë hoxhë mazlumi diçka. Pa. Ne jemi njerëz, edhe une kur kam gabu, kam kërku falje, me 10 herë. Kur e kam lëndu dikan, kam kërku falje. Unë edhe në parlament, njëherë kam folë për dëzhdukurit, për të pagjeturit tonë, në mesin e tyra është edhe nëna ime, dhe disa u zgërdhin disa deputet, aty në parlament, edhe elshova një të shamet nanës me shumë knatësi. Dhe ke kërkuar falje? Pas kalimit kohës, kërkova falje sepse nuk ishte e mirë nga ona ime. Unë i thamë hoxhës mazlumit, që kam lexu edhe reagimet të miqve tonë të përbashkët, për shembull Zafir Berishës, që e mbrojnë mazlumin, por nga që jemi shumë të lënduar për punën e flamurit, unë mendoj që në këtë keq kuptim është një rrezik me kërku falje. Mendimi im është. Ne ta dëgjojmë. Ju si ta gjykoni? Na, nëse kemi gabu, ose jemi njerëz, për termin leck, unë publikisht të i thëjmë, në kërkojmë falje të gjithë që ka këtë kuptuar. Për këtë tërë. Kërse po është shkruë bez, atë pa nevoj për to di shka më thonë, për bezin. Ndoshta në tërsi të saj, ndoshta në tërsi të saj, si që është kuptuar të kërkojt ndjesa, më shumë se sa për... Kjo është një përbërje që është shkruë në te. Kërse ajo nëse është këtë kuptuar, kështu une një njeri jam që edhe une ka boj, i kërkoj falje kretë opinionit. Kurse qëllimi nuk është për në nënshmim që më s'keq kupto në opinion për keq kuptim. Unë vetë kam qenë e njef, zotri Zeka një me siguri, edhe unë vetë jam veterani u QK-s, që të një e këtim flamur e këm pas para vejtë. Unë vetë jam fanë, jam në prandaj të thash edhe në njërën manjërzore duke di që ke qenë pjesë u shtrisë. E lusim, masi që jamin këtë... Lidhje Skype, po, edhe ditë e rëndësishme. Ditë e kadrit, Allah i nëj falë gabimet, jo vetëm daj këtune gjërave fjalë që bëjmë gabime, për ishala Zotin nëj falë edhe gabimet prej vepreve mësë bëjmë gabime asë në vepra. Edhe sa mirë, dhe duha ta falenderoj e Milaimin që e soli pikërisht bisedën në këtë pikë, se doja në fakt në fund të ja u bëja si pyetje nëse ndjenit nevojshme të kërkonit në një diesë për mënyrën si u kesh kuptua, ndoshta dhe si shta jo që ju donit të thoshit. Duha të falenderoj shumë, Zotin Mazlami, edhe ty Milaim për ndërryrje nësot. Shumë falemderit. Falemderit shumë. Falemderit të dyres bashku. Edhe urim me festa e natës të madhe dhe bajramit gjithë shqiptarve musliman. Falemderit shumë, Zeka. Për të gjithë. Po, Zotin Mazlami, diçka të fundit. Unë ju thëmë edhe pak ditë që në kanë mëjtë për agjerim, edhe 4 ditë, agjeroni kushën është prej popullit agjerimit, e festofshit, festën e fitër bajramit, që është më mjetë familjet e juja, e Allah i nëjë përshkohë gjitha të rrujet së bashkë. Shumë falemderit. Po me të njëjtë në flamur. Gjithmonë me të njëjtin flamur, gjithmonë me të njëjtin flamur. Shumë faleminderit të dyve së bashku, Milaim edhe Zotit Mazlami. Shumë faleminderit. Gura, duhet ndalem dhe një situatë tjetër të fundit bashk. Çfarë, nëse ke informacion, ka ndodhur me Zotin Kalaja që bëri të shpallej non grata dhe si procedohet në të tilla raste? Se ne jemi mësuar shumë në politikë me çështjen e Berishës, po besoj diçka ndryshe është.
Jo, ajo që kam informacion thjesht që e di që ka qenë i ftuar në Mosgaboj në Shkup, në një xhami. Mos jave zotën Ahmet Kalaja, po, në një xhami të Shkupit, por nga cilët do të jemi i pagabushëm, nga cilët është ftuar. Se edhe kjo ka një... Që duhet kuptuar kjo, pa? Absolutisht, pra mund tjetë thesa personale, dikush i një hoxhi xhamis, mund tjetë nga institucioni miftinis së Shkupit, është diçka tjetër, dhe mund tjetë nga vetë bashkësia qëndrore fetare e Republikës Maqedonisë, Veriut, dhe kjo është komplet diçka tjetër. Kjo është për të sjaruar... Atere, për të sjaruar fillimisht për para se të shpjegoni ju gjithë çka. Bëhet fjalë për zotin Ahmet Kalaja, i cili ka qenë në Shkup, dhe fill pas kësaj vizite të tijës është marrë vendimin nga Republika e Maqedonisë së Veriut për ta shpallur atë non grata, po realisht çfarë mund të ketë ndodhur që solli këtë non grata, nëse e keni ju sinqerisht. Jo, i përqeni sakt, është shpallë non grata, po nuk është lejuar kalimi atë ditë sot në Mosgabojun. Flitet që është i shpallur non grata dhe nuk lejohet pra të Atyre kemi diçka nga më herët thua? Absolutisht, nëse non grata është diçka komplet tjetër, pra është një, po them, një proces prej kohësh, ndërsa mos lejimi në atë ditë ose në atë moment mund të ketë një shpjegim i cili do të thotë pas një javë, pas një muaj mund të shkosh, pra në rastin konkret imagjinë rrit, ndërsa shpallja non grata do të thotë që ti nuk hyn dot në momentin e një patjetër në atë shtet. I dim gjitha detajet. Ne do përpiqemi në minutat në vim të kemi një lidhje direkte me vetë zotin Kalaja, i cili mund të na sqarojë këtë situatë, por do doja një mesazh të fundit nga ana juaj të rëndësishëm për këtë ditë, po. Shikom, e rëndësishme është për ti edhe në ata kadë sigurisht, por në aspektin e tematikës që me drejtë dhe shumë faleminderit për ftesën, që trajtuat ju është të gjitha figurat publike fetare të botës fetare apo intelektuale apo dhe politike apo të botës mediatike, duhet të jenë të kujdesshim në raport me simbolikat, me simbolet dhe me gjuhën e përdorur me ato të cilat ne na unifikojnë. Janë përbashkuese dhe gjithpërfshirëse. Kjo janë qoftë librat fetare, këto janë vetë religionet, këto janë figurat tona kombëtare, historike, shekullore. Kjo është flamuri në tërësi, pse jo, pa tjetër që dhe të ngjashme me këto, që cënohen dhe me drejt ndjeshmërit, ndjenjat e besimtarit e religionin, cënohen ndjeshmërit e një popull apo një kombi, dhe kështu që cili do me drejt unë e vlerësoj edhe atë përfundimisht mendimin. Dhe gjykimin e maslëmit që kërkoj ato doja toja që kërkoj falje. Unë personalisht nuk do të dal në falje pa modestin, por një fatur e tillë më shprehur edhe mua para 5 vitesh në lidhje me flamurin në sheshin Skënderbej, e cila në fakt është një përpaskenë, unë besoj e zjatimit të gylenistëve, në fakt, por ndodhi diçka e tillë, pra zënia e flamurit, zënia e flamurit për pretendimet me figurën, monumentin e Gjergj Kastrioti Skënderbeut në Tiranë, tjera me radhë. Pra kishte një sigurisht që personi ndonjëherë janë keq kuptime, ndonjëherë pra duhet bësh shumë kujdes. Patjetër, nga keq kuptim, por tek rasti i mazlëm, sigurisht edhe dialektika gjuhësore aty është një problem vetë në raport me për të thënë të vërtetë. Kjo duhet pranuar, se ndoshta fjala lecë tek ne është pak më e rëndë. Jo, është shumë e rëndë. Jo, absolutisht, unë prandaj e përmend në rastin e flamurit turk, më erdhi në mend moment që i kushtoi jetën. Pra, kombet nuk e kanë aq të lirë dhe nuk është aq i lirë flamuri i çdo kombi, nuk mund të flasësh aq kollaj për. Sigurisht, dhe për të pastaj, por edhe tek përzgjedhja e fjalëve. Fleck është ne leckën falim shprehjen i themi pra diçka pa vlerë. Pa vlerë, po dhe në përkëmbet lehtë. Po. Atëherë dialektika gjuhësore ndoshta në Kosovë shihet me kujtun ose kuptohet, por në fund është shqipja në mes që leckë është. Në këtë do më thënë, për fatë në kejmë. Me gjithë atë rëndësi ka që ajo edhe trajtimi juaj që kërkoj faljen dhe do tjenë të kujdeshëm gjithë figurat publike. Në kuptoj. Edhe në fakt, edhe unë personalisht jam shumë e lumtur që ja dolem që sot që është edhe nata e kadrit, ta kishim në një interviste. Kishte shumë të vështirë, zotë Mazlami, të fliste për të, por ja dolit të bënda ashtu si duhet të asjeron të deri diku. Por është më e vështirë në përkëmbja, qoftë edhe me pahiro, pa dashje e simbolikave kombëtare. Qofshin rafsh fetar, qofshin rafshin komunitar, pra si kom, si popull, apo qofshin rafshin edhe atyre cilit kanë përfaqësuar, apo se kanë bërë historinë tonë ndër shekuj. Dua të falenderoj shumë. Ju lutem, përkundër se unë edhe që sot në një dëshiroj që ditë kaq të rëndësishme ishte për ne. Përmes Euronews-it, të falenderoj për ftesën. Çdo musliman fiksfare që të mund të vazhdojë agjërimin edhe këto 3 ditë, sepse nata e kadrit sigurisht preferohet, mendohet, supozohet, dëshirohet që të jetë apo e 27, por në fakt është saksisht është brenda 10 ditëve të fundit, cili janë edhe 3 ditë deri ditën e premte. Dhe në Shqipërinë tonë për fatin e mirë e shoqërojnë qytetarët besimin e religjionit të tjera. Të përfitojmë nga kjo atmosferë hyjnore e këtyre ditëve
ditëve dhe netëve, pra jo vetëm netët, dhe të lutemi jo vetëm për vetë tona, por edhe për shoqërinë, për popullin, për komin ton në këto ditë, sigurisht pa pesimizëm, po vështirësi ka gjithandaj. Tjetë një Ramazan i mbar dhe një Bajram i bardh art për gjithë shqiptarët. Për kaq shumë fjalë pozitive. Ju lutem. Faleminderit shumë.